Unë për vete, me pasë mundësit nesër, nesër nuk nisë në pranejna heq. Amo, mija janë do gjona, do të ke funit pare nuk është kur gjë se kemi pas ma pak, po jemi ka ma të kënaqshëm. E tash po kemi ma shumë, po që shpesheni edhe vetë, thotë në të nauntë, cile ka marrë rrugën e vetë, të këqy me ikë sa ma shpejt për këtë ujtë, po rrugë e gabume. Një të pare shpejt e shpejt edhe këthe në vend t'juj ma. Mirë, po jetoj ke. Që sa vite je në Zvicër? I mirë, që 28 vjetë. 28 vite. Qysh kanë qenë 28 vite për ty? Trona, Trona. nuk është letë, nuk është letë për të. A nuk kam se e morë rrugën për gurbet, pasi që kaq trona këto tu kanë ndok. Po, prindi kom pas atje, edhe në filloi edhe lufta, për atë shirë. Ti e pas ke pas pak ma letë për me të marrë prind pas kanë marrë. Po. Sot ai pishmon që je atje. Tash për tash po, Pse e pishmon? se kur im komet për mija, edhe i hupëm atë, edhe renin e ashme, po i hupëm jo vetëm ne se kemi hupë, edhe fëmijëve tonë tash po ja hupëm atë, më thotë, gati të tradita tona, atë, që gjona. A e një huj 28 vite në një vend ku je ty jetu? Jo krejt, jo krejt, po edhe ma shumë se po, ma shumë se po. Të të kam mësu ky rrugëtimi i gjatë i gurbetit. Me dashtë vendin tanë, me kriju familjen në vend tanë, edhe me konë vetë vetja. Me të pyet tash më kthy, nuk e di, krejt shumë i të na thënë kthehu, po nuk ktheheni. Ai kemi du na hen më kthy kështu tamam. I prish letrat edhe më kthy. Për që ata tash janë fëmija, fëmijën jem të vogël, më një merr atë ato se e kanë atje me lona dhe me pru këto. Unë për vete, me pasë mundësit nesër, nesër nuk nisë në pranejna heq. Amo, mija janë do gjona, do, si të mos për shëndetësi për një të ardhme më të mirë për ty. Ne. Po, me gjitha të pi hupëm fëmijët tonë. Pi hupëm se ata rritën atje, rritën me një mentalitet tjetër, me një të ardhme tjetër, që se po hupëm. Si këshill, si mësim për jetë që e ki marrë për krejt kësaj kohë gjatë që e në gurbet, qa ki marrë, qa të kam mësu, me kuptu? Me pa punë s'ka, punë edhe të ke funit pare nuk është kur gjë se kemi pas ma pak, po jemi ka ma të kënaqshëm. E tash po kemi ma shumë, po që shpesheni edhe vetë, thotë në të nauntë, se cile ka marrë rrugën e vetë, të këqy me ikë sa ma shpejt për këtë ujtë, po rrugë e gabume, rrugë e gabume. Që e kishë thonë tyne që dëshirën me marrë rrugën për gurbet, që pak janë të informun, që e kishë thonë diçka ti si person që jetë gjatë atje. Çka mi thonë aty në bani të pare shpejt e shpejt edhe këthe në vend t'juj sa ma shpejt. Se edhe këtu ka të ardhme, edhe këtu ka Po që të pare këtu, si atje. Jo, si atje, ma jo, ama për që ta thash edhe nuk të vynë parja, kur nuk e ki knaqësinë. Kur jem të parja, a është të bo milionat në Zvicër. Milionat. Po. Shumica po i pyesin po thonë milionat, a është vërtet shumica i kanë milionat që jetojnë atje? Po, ata zvicrant, po. A shqiptar jo, a? Ka, edhe shqiptar, ka edhe shqiptar se i kanë milionat, po nuk i kanë gjetë, se i kanë bo me punë, me punë ndeshme, me punë, ka me punë, se kanë bo me punë tjera, po shumica me punë ndeshme i kanë bo. A i ka afru pale gjysë milion që ti, gjatë këto vite që e. A zatina jo, alo. Alo, a? Jo, atje jo, këtu, ba po. A këtu po, a? A keni biznese edhe këtu në Kosovë? Jo, po, kemi në trashëgiminë, A, trashëgimi. po. Gjë e mirë shumë kjo. Po. E pas keni mundësi për më këtu në Kosovë? Po, Shfrytëzoje. mundësi, nuk pas gjithë, po, Sa ki pasuri hajde. për shembull, që kjo pasuria sa që ki këtu për afërsisht? Nuk kum vlerësua alo kur gjë. Për afërsisht për shembull? Ja, vite që të. Gjysës. Gjysë milion që t'ja vyte që atë. Që po prit, hajde kthehu. Tregova, fëmija, familja, ku me qu? Shkolla, mësimit mas pare, shëndetësinë e kemi, nuk e kemi që duhet. E për që ata, edhe nuk është ku me ditë shka, që shëndetësia e bon vetë, nuk të qysh të mojsh edhe e ki. Ndrëm, shumë kënaqësi. Po ta me një mërgimtar, kogja s'kena fol moti, po të uroj shumë ty shëndet, shumë të mira në jetë, edhe inshallah sa më shpejt na kthehesh në Kosovë. Faleminderit. Ma ata që kemi të madhe që e pas. Inshallah, faleminderit shumë. Shëndet e gëzim.